Ju nuk do ta pini me kurre kete pasi të mësoni se si eshte bere. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Në ditët e sotme ne priremi të mos e kemi idenë se çfarë ingredientësh ndodhen në të vërtetë në ushqimin që ham. Ka kaq shumë skandale në industrinë ushqimore në të gjithë botën, sa që është e vështirë të informohesh për të gjitha. Kompanitë do të bënin gjithçka për të shitur produktet e tyre edhe duke vënë në rrezik shëndetin tonë. Ushqimet e prodhuara dhe të përpunuara janë të ndryshme dhe disa kanë përbërës dhe procese mjaft tronditëse. Nga një produkt i popularizuar gjatë luftës së dytë botërore si patetinat, deri tek Nutella, sot do t'ju tregojmë 7 ushqimet që nuk do t'i blini më pasi të dini se si janë bërë. Numri 7 Coca-Cola. Ka disa pije që mund t'i zgjedhësh kur je jetur në një ditë të nxehtë vere, çfarë do të ishte më mirë se sa një shishe e freskët e Coca-Cola? Por ka mundësi që ju të mos e pini më kurrë këtë, duke e ditur se si është bërë, nga çfarë është bërë dhe si ndërvepron me të trupi juaj. Askush përveç disa prej antarëve të zgjedhur të stafit të Coca-Colas nuk e din saktësisht se cila është formula e Coca-Colas, pasi është një sekret tregtar i ruajtur shumë mirë, edhe pse ne e dim se përmban koncentrat të gjethes koka, pa kokain natyrisht, acid aromatizues të arave kola dhe sheqer. Në një farë mënyre të gjithë këta përbërës dhe formula sekrete bashkohen dhe krijojnë një pije të shkëlqyeshme për të shuar etjen.